Atëherë ne nuk kemi asnjë informacion sa i përket kësaj që ka pretenduar Zoti Dačić. Kjo për neve është e njohur spaku si fushat, të cilën Serbia nuk e ka ndalur asnjëherë kundër pavarësisë së shtetësisë të Kosovës. Deri më tash, për çka kemi informuar, është që dikun 12 deri në 15 shtete deri tash i kanë problematizuar raportet diplomatike me Republikën e Kosovës. Në çdo takim që unë kam me të gjithë ambasadorët që i takoj, por edhe ministrat e jashtëm të shteteve, kudo që më jepet rasti, ne si Ministri e Punëve të Jashtme e kemi një plan të qartë që të gjitha shtetet ku kanë ndikim nëpër këto shtete, të cilat thuhet që mund të lëvizin drejt vënies në pikpyetje të marrëdhënieve shtetërore dhe diplomatike me Kosovën, ne instruktojmë që të na ndihmojnë që kjo të mos ndodhë. Sa i përket rastit konkret, asgjë nuk është e sigurt. Këto janë pretendime vetëm të Zotit Dačić. Ne nuk kemi kurfar informacioni shtesë në këtë drejtë. Sa përmjëm ta keni gjithë, a keni gjithë në bëjën dhe një dosje që ka të bëjë me qënjohja që pretendon Serbia se deri me sot janë në 18. A keni gjithë në bëjën diqka edhe qka ju ka thonë raport me këta Ministri Pacolli, kure keni bo pranë ndërzimin e detyrës. Edhe si po e shini këta si kërkese Kryeministrit Kurti që Serbia me nalë fushatën e qënjohjeve, ndërka që qeveria Kosovës me heqë tarife. Kosova do të marrë masa për cilat do të presë nga ona Serbis, hapa konstruktiv dhe konkret, nëse ata nuk ndodhin, mund të japën disa muaj, për shembull Zoti Kurti, Kryeministri Kosovës, ka premtuar dikun rreth 3 apo 4 muaj që të pritet kjo sjellje e Serbisë. Nëse nuk ndryshon prej muajit maj apo qershorun, mendoj që Kosova ka të drejtë mi përdor të gjitha mjetet që i ka ndor një shtet sovran për me tregu që Serbia është e pandryshueshme dhe ne vazhdojmë në rrugën tonë. Faleminderit.